Tashmë është bërë e zakon që seria e Galaxy rikthehet çdo vit me përmirësime të dukshme nga një vit më parë. Ju e dini që çdo prapashtesë e serisë A me numrin 1 tregon për çdo produkt të serisë A i cili është prezantuar në 2020. Ky që kam sot në duar është Galaxy A41 që ne e rrëmbyem në dyqanin Telekom për të bërë këtë review për ju. Nisim prezantimin e Galaxy A41 me dizajnin. Në fakt është një dizajn plastik në pjesën e pasme dhe menjëherë mund të vëmë edhe 3 kamerat, të cilat janë të vendosura njëra pas tjetrës. Ndërkohë që kemi të bëjmë edhe me një kamerë në formën e hole punch, e cila vjen në qendër të ekranit, një ekran që me qirallapi është Super AMOLED 6.1 inch, mëse e mjaftueshme besoj për një smartphone mid-range. Kemi të bëjmë me një smartphone i cili është USB Type-C fast charging me një bateri prej 3500 mAh. Ndërkohë kemi bokset të pozicionuar në pjesën e poshtme të ekranit, një headphone jack dhe gjithashtu një fingerprint i cili është i pozicionuar pikërisht në ekran. Si që thash pra kompakt, kemi të bëjmë me 3 kamera në pjesën e pasme. E kryesore është prej 48 megapixel, kemi të bëjmë me një kamera wide, kemi pas një kamera 8 megapixel që shërben si ultra wide dhe një kamera 5 megapixel që shërben për efektin depth. Rezolucioni maksimal i regjistrimit të videove është 1080, pra high definition, në 30 frame per second. Ndërkohë që kamera selfie është për 25 megapixel dhe gjithashtu edhe kjo kamerë ka vlerëtin që të xhiroj video në format high definition në 30 frame per second. Ndërkohë që kur vjen puna tek alternimi i memorisë së brendshme dhe RAM-it, fatkeqësisht këtu nuk keni mundësi zgjedhje, sepse është vetëm një version i cili vjen në 64 GB memori të brendshme dhe një RAM prej 4 GB. Por fatmirësisht mund keni mundësinë të bëni extend memories me një SD card. Ndërkohë që kur vjen puna tek procesori, kemi të bëjmë me një procesor të MediaTek Helio P65, i cili po i vërtetës nuk është më i miri në treg. Në rast se jeni të habitur me karakteristikat dhe opsionet që ky smartphone ofron, në fakt nuk jeni vetëm, edhe mua në fakt më bën shumë përshtypje që një smartphone i 2020-s, pra Galaxy A41 vjen me këto specifika dhe këto karakteristika. Dhe në fakt pas kamerës kam edhe një person i cili mendon që Samsung mund të këndruar gabimisht ka ngatruar paketimin e Galaxy A41, kështu që nuk jeni vetëm në këtë mendim. Megjithatë, ne çfarë tham edhe më sipër janë për t'u vlerësuar sigurisht dhe besoj se mund të gjykojë ndryshe në momentin që ju do të keni në dorë këtë smartphone. Dhe me qirallapi, Galaxy A41 së bashku me gjithë serinë A të Galaxy ju i gjeni në çfarëdo lloj momenti në dyqanet Telekom dhe online në telekom.com.al. Dhe dua t'ju them edhe që në rast se jeni klient i planeve app, ju përfitoni një ulje për çdo smartphone të blerë deri në 5500 lekë dhe gjithashtu edhe shumë gigabajt falas.